ndryshe nga rëfimet e kaluara, e kam një artist këtu bashkë me mua, që sonte do të ketë shumë risi nga e. Na vjen për hirtë të parë me një rëfim i ndëruari Velisa Hite. Mirë se erdha. Mirë se ju gjetëm. Me gjitha te, mua më kujtohet sidomos ato duar trokitjet e para të mijat që më frimzuan për një të ardhme të hy kësaj dzehje muzikore, pikrisht ishte mësusi. E di fort mirë, se nuk di që kruaj rima, kjo pëndë që pahir, më kam betu në dorë. Kur ja kam fillu refrenin e, do me thonë ato strofën e partë të interpretoj, i tër publiku në këmbë. Me gjitha te është një këngë e cila mbetët letër njoftimi i grupit Trik Zeshkonia ime. Moj Zeshkonia ime, shikimi ytë më djekë si zjarë, pran lumit që ndrojmë të dy, e në zemër keme një malë. Jemi ndër grupët e para me grupin MAK, në vitin 1973, ku në 74-ën ne veç prezentuam në festivalin e parë, sa më kujtohet, Rinia këndon me producentin në Reshat Randubrova. Tha, po, nuk është me rëndësi ata se qka qysh ai komisioni, qka ishte, po ma boni, tha, këtë këngë do t'a hekmi për sot, do t'a largojmë prej radios, prej fonotekës dhe s'do t'a ndëgjosh kur, bo. Pes gjedi prej aty në 5-6 këngëve të cilat kam bo në studio dhe pikrisht për herë të parë, sot do t'a bojmë në studien. Në emisorin dhe fila. Dola jashtë po bie shi.